Varës son Beatrice Acula, e cila për momentin gjendet në Prishtinë. Mirëmëngjesi, Bea. Mirëmëngjesi, Katrina. Kur jemi tek moti me qenë se veç e diskutu deri tash, a e një të njërë thatë janë studio, se meritoni veç e ka vendosë kapuqin këtë teren. Ja, na, këto kemi dhe stufën, po nëzimi. Ja, kanë fillu të të rejrit kur janë isim me njërë thumë do këtë, po edhe pas kanë mungu me një farë mënyre. Edhe mu besa. Gjithësëse, si që përshirë për në jemi në sheshën e Prishtinës, kemi dalë me qenë se kemi po një lajmë pritje, sepse në komunën e Prizrenit dhe në komunën e Malisheves janë bërë disa organizime të kontrolit në ato vende ku shërbehet pra ushqimi shpejt apo si se njohën ne me fast food. Dhe në fakt kanë dalur në disa vende pra ushqime që nuk kanë qenë në fakt as pak të shëndechme dhe të helmuara, kështu që janë mbyllur 5 lokale në total, nga 19 inspektime që janë bërë në këto vende. Me qenë se ne nuk patëm mundësi do të thot me dalë në qytetin e Prizrenit, kemi dalë të pak të mëtu në krye qytet, që mi pyqë të tartë në përgjithsi se sa e konsumojnë ushqimin e shpejt, dhe si vlerësojnë kushtet higjenike që janë për këto lokale, nga vetë mirëmbajtësit e tyre, nga vetë pronarët e këtyre lokaleve. Kështu që të provojnë me marrë një përgjigje. Unë përvazhdoj kështu drejtë. Kur e kemi motën e ftohtë, zakonisht pritojnë edhe më shumë na fol. Po besoj që sot nuk e kemi kështu. Mirëmëngjesi. E kemi një jo. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Rregull. Mirëmëngjesi. A mundi me një pyetje? Rregull. Janë duke shku në punë. Kështu na tha zotria. Kaltrinë, ndërkohë, sa i konsumonte ushqimet e shpejta në Prishtinë? Po ndoshta edhe në Vushtre, me qenë se je prej atij qyteti. Në Vushtre, i konsumoj lërshëm, sa për informat, kur jemi tek qebapat, se në Vushtre përveç aty në spoditje të shka nuk më bjenë me përësit, më mërë malë shumë, dhe sigurisht i kemi vendet e caktuara ku i blejmë. Kur jemi në Prishtinë, sinqerisht më ndona mi u ik ushqime të shpejta, e preferoj me marë ndoj kek zdi qka, ndoj kek, për me shty pak qatracion dhere të shkoj të shpia me përgadit di qka, për ndryshe edhe si kom marak, po edhe nga fotografit që i pash dje, që janë postuan rjetet sociale, se qka kanë gjithë inspektorat në këto lokale, jëm të meru bakteria salmonelës, jëm të meru edhe pëse kësha unë nga shpeti që shumë merë si një farë turbulence nga mbrenda ashto, duhet të kemi sinqere shumë kujdes se qëfar konsumohen. Po, sigurisht nuk janë pamjet këndshme, kër i shohë. O, zëtë, që ka thonë ajo Allah po fleqtë. Unë e përqef e kësha marrë ndo një tri, se e di që këta konsumohen ma shumë, nëse i pyetim më të mëshuarit, ata gjithsesi mundohen me qëndru ma shumë ushqimit bio, sepse ashtu edhe janë mësu, ashtu janë rrit duke hangrë ushqima bio. Po këdo matë e djathë, nuk e kanë keqë, nuk e kanë keqë. Mirë mëngjesi, përshëndetje, a e konsumoni ushqimin e shpejtë? Jo. Jo, se jo? Është i dom shumë. A me ndonje që ka kushte shumë mira në këto vende? Po shumë, gjenike. Po shumë. Falde e shumë. Ka e trina na falë se pak për ngut, për pak të një gjusë përgjigje, morëm. Meritoni nuk e ka letë hitë me më një këmu me kamerë. Mirë mëngjesi, zotri. A mund të me një pytje, ju lutam? Një pyti dëve, pra. A e konsumoni, mirë nëzisi, jemi live, pjë të regoj kështu. A e konsumoni ushqimin e shpejt? Lese, ishtë të gotëm. Në regull. Kjojnë, mështë të zgotëm, nuk e di, a e vjen po, a jo, po. Po, ashtojmë gjësësi. Në ndreqin disponimin kështu këtë më shumë që kalojnë kodë madhe në shesh.
kur jemi tek më shumë, gjyshës një ditë ja dërgova, shto një hamburger, mos të tregoj emrin. Qysh be tha, po më nësh me hongër, ta qas pas kam renda, po të knaqka. E, Bea, po ju shohim nga lartë kamerën që e kemi të falë Ameritonit edhe ty. E kene atje lartë një kamerë. A, të që ju përshëndet, Kaltrin. A, të vë kudo. A, di kur të thvojnë anë A, të vë kudo, kjo është një unë i prejsh aty në momente. Kudo, kudo në shesh. A, të vë is watching you. Kudo që shkoni, i kene kamerat. Bea, për ndryshe, me qenë se... Po besoj e keni jetën pak ma dinamike në teren, gazetartë, jeni vazhdimisht. Sa të bjenë mi konsumu shqimet e shpejta? Kaltina, vece një herë nëse mund është me përsërit, se kërkoj fali janë pa të gjusë së sëtë. Ja, harova, hajgore po boj. Po thome qenë se keni jetën pak ma dinamike gazetartë, jeni në teren vazhdimisht, sa po keni kohë edhe me konsumu shqim të shëndetshëm, këtë rast, a ju ikë fast food-a, ushqime të shpejta? Në fakt, kjo është një ndër problemeve ma të mëdhaja, ndoshta që i kemi ndo një herë. Në momentet kur nuk e kemi trenin kështu herët si sot për shembull, unë për vete personalisht kam edhe mundësi që me marrë me vete bukën ose ndoshta me hangër në banesë, ashtu që është pak më shëndetshëm tani me unisë për punë, për raste si sot detyrohesh që veç me mendu se ku me hangër ndoshta më shpejt e shpejt ose me hjek si obligim atë se e kemi kështu terren mas terreni. Po vare, do të me përkushtu shumë këtë pjesë që me mundu me hangër ma shëndetshëm. Po ashtu i kje dhe gogja ma shtrejt ushqimit e shëndetshme, nëse i blenë kështu jashtë, e në mundohi me bo një balancë kështu, vare gjithmonë. Po jo, nuk e kemi shumë rarë në përshtatëshëm, dërsta që me ujtë me hangër ta mënë, vare nga dita, prit ditës. Po e provojme edhe t'i kë, mu kanë shpërëndohë që ta është Kaltrin, po mikën. E kena këto një njëri që i dinë sare të rushqim, po s'po do me folë. A konsumoni rushqim të shpejt, fast food që i femini? Jo. Jo. Pse, a mundohëni me ikë sa ma shumë? E, mundohëm se nuk është i shëndetshëm. Po në përgjithësi, si me ndoni që janë kushtet higjienike në këto vende, ku shërbehet ushqimi i shpejt? Përbes mu nuk më ka ndohë diqka mua na jam më kom dëgju për tjerëve si kanë pas shumë raste që janë në lëmu. U kësha sugjeru kyne që janë inspektorati dyne me dalë pak ma shumë, në teren mi verifikuë dhe normal nëse ka me jepë dhe gjoba, dëshkime. Kujtë gjoni më shumë të raste, në Prishtina apo dhe nga shoqëria nga qytetet tjera të Kosovës? Në përgjithësi, në tanë Kosovë. Shumë faleminderit. Shumë gjoni, më ndirë që ufë. Tung. Pikërisht edhe për inspektoriatin ndeshta me e pyt, po na folë vetë. Sepse është e vërtetë që ndoshta duhet me u mundu edhe ma shumë e dalë në këto vende, edhe me i kontrolu gjithsesi. Po vazhdojmë. Po e shumë një zotri, duke e cka dale, ndoshta ka ko me folë me neve pak. Mirë më nxejë si zotri. Si e një sot? Mirë shumë e vjeqë. Mirë, mirë. A nga të regoni, a konsumoni ushqime të shpejta? Apo fast food, si që thonë edhe trit? Po. A i konsumoni ato ushqime, a i hani për vete? Po, i ham po tjetër. Edhe ato jonë qënë ushqimore, vitaminoze. Edhe të mija jonë për shëndet, si pas mendimi tim, po. Po, ushqimi shpejt nuk këtë zderohet shumë vitaminës, ndoshta jo. Hamburgera, tostat, pëjdi një këto. Ashtu, ato ajo ndamë shumë, si kërë si dhëmë. Ato nuk i konsumani, të thotë? Jo, pak. Ato gjonë ato shimurët i cilat njënë me fjo atjera, atë brumë, ta nuk jonë pas të mija për organizëm, si pas preferimit të mjekve, tash, se dhja, ajo mi kjartë. Po, si vlerësoni kushtet higjienike që i kanë këto vende? Sa mirë bëhen ato? Po, krasim që shka qenë për para, ta që është mjaftë mirë. Ka përparu dukshëm, gjithë gjo, shkon për para nivel shteteve zhvillu me kuptuat. Gjithë fillim është i fështirë, por, si do qoftë, përparësia është që
jemi duke shkuar ka ajo që është më mirë. Po, a duhet të ketë më shumë kontrola nga inspektoriati i ushqimit? Po, duhet me pas më tepër kontrola, po këtu është dënsia e madhe e popullsisë, sidomos mas luftës, kanë ardhur prej fshatëve, dënsia është e madhe, dhe kështu që edhe këto organat e kanë pak vështirë. Për mi arë në rrës, si më thonë. Sigurisht, ju kuptaj. Falënderit shumë, zotri. Qofshi më ndenjë, uroj, mi sukses, shëndet, kur dalim. Gjithashtu, jemi live për momentin, për i sot mundin me e po vetën. Falënderit, ju përshëndes, sukses, punë barë. Tung, tung. Kaltrina, apo dëgjohemi, sa e patëm një zotri shumë të këndshëm. Definitivisht, po, po në dëgjohemi, edhe... Shkeshtu të regu, kishim pamje të qemve aty, a mundet meritoni edhe njerë, a jënë të pi ujë, apo mdohet? Po, që atë djako i kemi, meritoni asë mund është mi afru. Se gjithmonë e kemi shveçrus kështu në shash, patë gjenësesht kaltri. O, gjëna, sidomos kur fillon kështu iftofti pak mdohet se jënë e pak më tegër edhe kanë shumë matë fështirë me gjithë është që mdikon. Mi shumë, Bea, falënderit shumë për këtë lidhje të drejt për drejt. Po, se që përdu këtë... Shihemi në ATV. Drejku, Katrin, ishte kënaqësi edhe për neve. Dëgjohemi ne, shihemi edhe atje në ATV. I përshëndes gjithë ata që qëndru me neve deri më tash. E shihemi prapë tung-tung. Falënderit, tung-tung. Ndërkohë, miq të dashur, po juftoj të ndjekim bashkë një kronikë për Gjermaninë e cila...